Po tani çfarë po ndodh? Deklarata e stresit për Noizyn na la pa fjalë të gjithëve. Dy reperët të njohur shqiptar, Stresi dhe Noizy, me sa duket i kanë dhënë fund armiqësisë disa vjeçare mes tyre. Dy reperët të cilët kanë qenë miq me njëri tjetrin u kthyen në armiq pas disa konfliktesh, teksa tani duket se i kanë sheshuar dhe gëzojnë raporte të mira. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Noizyt publikoi 2 ditë më parë këngën e tij më të re, ku nuk mungoi ripostimi nga ana e Stresit në Instagram. Një ditë më vonë, ky fundit lançoi projektin e tij më të ri, i cili u ripostua nga Noizyt, por ajo që tërhoqi më tepër vëmendje është mbishkrimi i Stresit në Insta story-n e tij. Gjysma ime ti dhe me një kok delfini. Thank you.